Une do ta ceki një tem apo një pik e cila sot është prezente ne. Adha jo pika është e cila ne ka bashku neve sot. Ajo është hubbu fillah, dashnia për Allah. E kjo fjallë në kohën e gjahiletit, para se mardhë islami, nuk ka egzistu kjo fjallë, el hubbu fillah, dashnia për Allah, nuk ka egzistu e. Para se mardhë kjo islam, që sot ne e kemi, kjo fjallë nuk ka egzistu e. Po ka egzistu e dashni për interes, dashni une e du filoni për shkak se i kina megjët bashk. Une e du kojshin zekën për shkak se jam kojshi. Une e du filonin për shkak se jam biznes mas. Une e du alonin për shkak se jakom marë qikën, jakom dhën qikën. Andaj kështu kanë qenë ajo dashnia në kohën e gjahiletit. Kër ka orë kë islam, e ka prunë këtë fjallë, el hubbu fillah o el bugdu fillah, me dash për Allah dhe me urejt për Allah. Dikan. Edhe pse për para, nuk ka egzistu, por kur vjen ky islam, elhamdulillah, mas marë që jemi musliman, edhe na ka pru disa sende që ka është hajrë për çdo njëri i cili jeton, egziston, dhe thënë këtë botë. Andaj, a thu val, ky fjala, el hubbu fillah, dashnia për Allah, qka do me thonë, nëse cili e dim, se dashnia për Allah, njëri ju kur e donë dikan për Allah, nuk e donë për interes, nuk e donë për pare, pëse është biznismen, nuk e donë pëse ka në post, është minister, nëse ti e donë në vlaun tonë, për ndonjë interes, kjo nuk është dashni për Allah, une e dua filoni pëse çdo ditë ai maqet ka një kafe, unë e du filoni pse ndoshta e ka valla një motrët mire, ndoshta po du mja hi, po du mja ma, mu bo dhondrat ati. A, i ban kili mili, a, i shkon dhe më thonë, në djallë shmajt e qarot, vetëm se që kini qëfar interesi, e kjo nuk është el hubbu fillah, dash një pra Allah. Apo unë e du filoni pse unë shkre minister, apo pse unë shkre tërë komuna, apo pse unë shef kabineti, apo kështu, jo. Nëse ti atë vlaun tonë të edonë për këtë interes, kjo nuk është dashni për Allah. Po dashnia për Allah është me edosht vetëm se është musliman. Ke i barë, ke i zi, ke i kuq, ke i verë, ke i pi Hong Kongit, apo ku e di une pi Amerika, apo pi Japonia, apo pi Kine, apo pi Rusia, e ka emrin musliman, a është musliman, a thot la ilaha illallah, ti dush me edosht atë. Ti dush me edosht atë, sepse islami neve kështu në mësën. Po ta që vjen pytja, a thu val, qka përfitojmë ne nëse e dojna vlaun ton për Allah? Ha? Nëse unë e dua filoni për Allah, qka është a interesi? Qka fitojmë nga kjo? A është thjesht vetëm me dosht, a qfar dobi e konë nga kjo? Ulemat kanë thonë, dobi e parë, ajo kjo është ma kryesore. Nëse ti e dojnë vlaun ton për Allah, ta di se edhe Allahu Gjellëshanu dojnë ty. A njëri cili e donë vlaunëve vetëm për Allah pa ndë një interes, duhet me ditë se Allahu Gjellëshanu e donë atë person. Të regohet një hadith, ku të për nga mire sënë Allahu a.s. ka shku një njëri me vizitu një vlaunë vetë me një katon. Një shokin e vetë, një vlaunë vetë, ka shku me vizitu me një katon. Kër shku me vizitu e, Allahu Gjellëshanu e dërgon një melache. Në fakt njëri jutë. Edhe i del në midis rrugë. Edhe i thot, ku i të shko filan? Ki i thot, po du me shku me vizitu qatë filan shokun. Thot, po mirë ti, ke dal pre shpije, e kilon katunin tanë, apo qytetin tanë, edhe ke orë për me vizitu, ti ndosht a kinë do një interes, po do me shku me marrë dhe një parë, apo me i thonë diçka, apo ki shku me ndoshta apo shkon me i lip diçka. Ki thot, jo vallaj, thot, po du vetëm se e dua për Allah, edhe po du me shku me vizitu. E ki njëriju, ki me lash, e i thot, unë jam i dërgun për Allahu Gjellëshanu, që me të lajmru tije, se edhe Allahu Gjellëshanu, don ti, sukur se ti e don filonim. Kjo ka ka sebepi kryesor, që njëriju i cili e don vlaunëve për Allah, duhet me di se Allahu Gjellëshanu e don atë njëri. Pike e dit, qka përfitojmë nëse ne e dojmë njëri unë për Allah?
dashnia për Allah është një prej sebepeve që na kallëzon pejgamberi alayhis salam se kemi shtije në ditën e kiametit, nat hijen e vet, që atë ditë s'ka me pas hije përveç hijes e Allahut, arshit e Allahut xhallashanu. E nat hije që atë ditë s'ka me pas hije përveç një hije ka me qenë, ka me qenë arshit e Allahut xhallashanu, edhe këtë njerëzit kanë me kon dill. Edhe në atë ditën e kiametit, që do pejgamberi alayhis salam ka me kon dilli 1 mile. Disa thonë sa 1 kilometre gjysë, si kurse ato milet e Amerikës, e disa thonë sa kur ajo që shkalica, si thonë të ne, dhe më thonë qash afrë për mikovë. E njëriju ka me pas dëshirë se cili më mbrojt, e ne dim se sot pak dili me zbrit të poshtë, kjo dë njo bje shkonë dhe më thonë bot ujë për nëzëtsisë. A dit njerëzit kanë më umbullu me njerëz të vetë deri sa do të pengamirë, atësëm dikush deri të koci komës, dikush deri në gjuhë, dikush deri në brezë, dikush edhe ka me notu apo ka me pliva, dhe më thëmë me njërës të vetë, prej gajleve, prej detre, prej gjunarë, të cilë t'i ka bon. E se cili për nesh ka me hakat që me hije në atë hije, në më thonë që është një hije, është arshi Allahu Gjellëshan. E thotë për nga mirë e sëmë, në atë hije nuk mundët me hije qdo kush, po kanë me hije 7 loj grupë njërzive. 7 lloj grup njerëzive, e një lloj të grup njerëzive kanë me hije, thot pejgamberi alayhisalam, rajulani tahabani fillah, ijtema alayhi wa tafarraq alayhi. Dy njerëz të cilët duhen për Allah, e don filoni vetëm për Allahun xhallahu. Pse on është musliman, pse falet, pse e thot shahadetin, e don pra pas një interes. Edhe nëse duhet me urrejt, duhet me largu, e largon për Allah, nuk e largon pse si që ka dhonë borgjin, apo pëse si ka dhonë kafe, apo ku e dhëmë si që ka sos punën, se në zekon ishte në kur ndonë dy shok, ndonë për interes, vala unë e ke du atë filonin, atë shok, pëse smasosive një punë, apo nuk ma dha një qaj, unë sërë i pësha kafe, a një ditë edhe më dha qaj, edhe atë qaj neftof të kështë më ratë, po ku do mu ndo, e ndonë shokun me i thonë që vala unë e ti, dhe tash të kam bo shok, ama ti prej sot, ti qka i kizon u të këshia, poshtë, nartë, zina, haram, alkohol, bigjozë, nartë, unë e sëpri sot nuk të kam shok. Ti nëse do me kon shok me mu, ti dush me kon musliman, hakikat. E dy veta që i duon për Allah dhe ndohen për Allah, e këto Allahu Gjellëshanu kam i marë dhe kam i shtinë në hien e arshët e vetë ditën e kiametit. Inshallah dhe me kon njemi ne për atyre. Edhe piketërit, qka përfitën nga dashnija për Allah, është një prej sebepeve që Allahu Gjellëshanuhu e shtin njëriju në gjennet. Dashnia për Allah është një prej sebepeve që njëriju e fiton gjennetin. Thotë nga mirë a.s. La të dhullu lë gjenne hatta të uminu. Nuk ka me mujt dikush me hin gjennet për dërësaj nuk i beson Allahu Gjellëshanu. Musliman. Do të nëkon musliman për me hin gjennet. Qafirë. Jo musliman, ai cili nuk thot la ilaha illallah, ai nuk mund me hin xhennet. Nëse thot Allahu xhaleshan, nëse devja hin birën e xhelponës, atëherë ai qafir mund me hin xhennet. Devja mund me hin birën e xhelponës, s'mund me. Çashtu edhe ai cili nuk është musliman, nuk thot la ilaha illallah, edhe ai nuk mund me hin xhennetin Allahu xhaleshan. Po thot pejgamberi sa la të dkhulul xhenna hatta tu'minu. Nuk keni me hin xhennet derisa ju mos besoni. Edhe nuk mundi me konë musliman hakikat, wala tu'minu hatta tahabu. Edhe nuk mundi me konë musliman hakikat, nëse ju nuk duheni për Allah. Edhe nëse ju nuk duheni për Allah njën tjetër. E thotë për nga mirë, a.s. pasaj vazhdo, thotë, a doni me ju kalzu dishka, nëse ju e punoni këtë punë, kini mu deshtë për Allahun Gjellëshanu. Thotë, a jonë shselomi, jep një selam. Përshëndetja, filonit, o filan, selam aleikum, pa që edhe më shira që në biti, jepën, o maraba, sukës e tëna që e përdojme, në thonë, përshëndetja në kështë mërë, në thonë, selami, konë ka një sebet, që një riu, dhe më thonë, e shtonë Allah o Gjellëshanu dashninë, e ku duhen musliman, kjo është një shenjë besimit, një shenjë që është je musliman në hakikat, edhe besimi jotë është për sebet që ti me hi në gjennetin Allah o Gjellëshanu. Po mirë, këto e njëshin ato tre pika të cilët më kryesore që në nëzitin neve që me dash filonin për Allah. Po tash pyqja vjen
kanë duhet me dashnë? Kush është ai njeriu i cili duhet me dashnë pa Allah? A duhet çdo kanë me dashnë? I cili, si cili kush vjen qashi me dashnë, apo me dalë të nguragurit e kështu me ratë, e jo. Ka disa cilësi që uleman në kënë kalëzu që kanë dush me dashnë për Allah. E para është, ti dush me dashnë për Allah, muslimonin, hakikat, a i cili është i devotshëm. Muslimonin, i cili falë namaz, i cili e jep shahadetin, i cili është i devotshëm, i cili të ndihmon në pon të mira. Se ai cili është jo musliman, ti mundesh me pas shok, biznis, në thim, ama me dash për Allah, është muslimanin. Se e thotë Allahu Gjellëshanuhu, ditën e kiametit, njerëzit kanë me konë dushman, alikhillahu jau me idhim ba'du um li ba'd, adu illa al-muttakin, ditën e kiametit, shokt që janë konë dunjo, të cilët, nuk janë konë për Allah, nuk janë konë musliman, kanë me konë armiq ditën e kiametit, para Allahut. Kanë me konë armiq, vetëm musliman kanë me konë shok. Vetëm musliman që janë konë shok, dënjo edhe shok, kanë me konë ahiret. Ai cili e ka pas shok, jo muslimonin. Edhe ditën e kiametit ka me thonë, jo, unë nuk kam shok, unë të kam armiq, sepse ti e konë sebeb që unë e kam shkue në zinas, ti e konë sebeb që unë e kam pi alkohol me tije, ti më kesh ti muë. Apo më kështije dhe më thonë vene që nuk është razia Allahu Gjellëshan. Kurse muslimant janë ata të cilet s'kan me pas armiq, s'kan me pas armiq njonin tjetin ditën kër kina me dalë para Allahu Gjellëshan. E dyta është, ajtë në thonë sifati, cilësia e njeriu që dush me dash për Allah, du të me konë i menqur. Në thonë shokun qka e kije, zgjede qka është pak i menqur, i cili drejton tije, apo ndoshta ki nevoj, apo është sebeb që ti më udhëzue. E jo dikan që është budall i cili nuk ja kap mendja. I cili shkon, apo drejton ti e ka harami, apo drejton ti e nga pun të këshia. Sepse, thot për nga mire se në Allahu a.s. njëri është në fejnë e shokut vetë. Njëri është në fejnë e shokut vetë. Edhe shikojni kanë e kini për shok ju. Se shoku është si përkësukaj e pasqira. E kini pa në pasqirën, kër njëri ju del edhe shikon, pasqirën ja ka zonë këtë meta ti qka i kije. E kije flokë të kanë qua, të u kanë bosi karavesh, apo të kanë qua kështu, apo kojë dionë kështu, apo një vetër të nërë, një vetër të poshtë, pësa pasqirën ti të regonë. Edhe shoku i mirë është ashtu. Thot, ka dalë, o filan, të ka zonë sukaj e pasqirën. Thot, ti këtë duesh me e përmisu, ti duesh mu qunë saba, ti duesh me e farë sabajnë. Ti që të kalojnë dita pas një namaz, pa përmenë Zotin, këtu është pak një dalasht e ti. Nuk është mirë për e teje. Ti e musliman, ti i takon një familjes muslimon, andë ti kalzon shoku i mirë, ti kalzon punë të mira. Te ne thënë me kanë qëkosh, edhe qashtu edhe bohësh. A shkove më gjallon, do shta hoshë të mbohësh, ama bile, merë ndë një mesele. Thot shoku i mirë, thot për nga mirë, a.s. është sukur sa njëri i cili shkon të një dyqan i cili shetë parfima. Edhe ti ndoshta nuk linjësh, nuk blenë parfima. Ama svako kur delë për i dyqanit që ka parfima, delë me një erë të mirë. Ama shoku i keqën sukur sa njëri i cili shkon të kovaci. Ndoshta nuk djegësh, ama kur desh për dy pi kovaci të vjen era tim. Ki shembol nuk është përmenë në shmu kovacin, për është një shembol që për nga mirë asem në ka dhonë, shoku i mirë edhe shoku i keqë. Edhe pëse ti nuk djegësh, ama kërë del me një farë era, te që të ka imbulujme, me erë. Ama te prej dyqonit që ka shetë parfima, del me erat mira, edhe pëse s'ki bleti, se li, ama vetëm ajo ambienti i asoj lokalit, ti dëban që ti me dalë, dhe më thonë, me erënat mira. Edhe cilësia e tretë që ulemati kanë përmend, për të shoku i mirë, duhet ne pas edhe akhlak tërbije. Se ka mundësi me konë musliman, ka mundësi me konë i menqër, ama me pas tërbije të shejtanit. A? E për qatë dhe më thonë, shokun duhet me zgjedhe që ka tërbije, ka akhlak. Cilësia e ti, ndikujet e ti, ajo tërbija jote, fjala jote, fjala ti, që ka ti ndikujet, jo është musliman, është pa dishin ndoshta falë namaz, apo është i menqër, ama dëbërtet këshilon me të keqë, apo kështu me radha, apo sen, jo. Po edhe kërë të këshilon, këtë të bije,
këtë akhlak, ashtu sikur se na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po mirë tash, cilët janë ato obligime që duhet me i pas njeriu ndaj vllaut vet? Ne duhet me dash për Allah. E mësum se dobija çka ka njeriu i cili e don vllaun e vet për Allah, edhe cilën dush me dash për Allah, po cilët janë ato obligime ti ndaj atij vllaut tënd? Ulemat kanë thonë, do t'i përmendi unë shumë shkurt, për shkak se edhe koha po kalon, edhe pse nëse ndalmi për çdo pikë duhet tem veti, po unë vetëm po i përmendi në oton shumë shkurt për shkak kohës. Obligimet ndaj vllau tont e para është, kanë thonë ulemat, dush me dhon selamin, dush me përshëndet, dush me i dhon vllau tont, shoku tont selam ku ta përshëndetish, jo me e shoh ta bofsha, ta kthefsha që e kemi zanat në shqiptar. A, unë shokve kam, po, në më thonë, qashtu ne kina, atë që, në më thonë, ta, me qa me kina të përshënit, jo. Po, bane selamin shprehi, se nëse ti donë me fitu se vapin të Allahu Gjellëshanu, se thot për nga mire, se ma i cili jep selam, Esselamu alaikum i ka 10 sevapë, pa i cili thot Esselamu alaikum u rahmetullah i ka 20 sevapë, a i cili thot Esselamu alaikum u rahmetullah i bërëketu, i ka 30 sevapë. E ta e ti, pse nuk donë, ne jemi të fukaran prej ndaj sevapëve, e kjo është një qëfar lecimi që për nga mirë asem në ka të regu, si me e fitu sevapën edhe si me i në gjenet me sevapën. Në thënë e para gjënë është, në thënë, që do për nga mirë asem, selamin shpërndoje ndaj vlau tonë. E dyta është, prej obligimeve është që duesh në herë edhe me qarosë, me i dhonë ndaj një hedije, dush me adhon dhe një kafe. Mos u ban, që të në rap, bëkhir, kopratës, cicjafsh, ndaj vlau tonë, asë njëherë, shok e ki, asë njëherë nuk jep në një kafe. Asë njëherë nuk që konë dërmen me adhon një qaj. Pse, se thot për nga mërësën, të ha, du, të habu. Jep një dhërata, jep një hedije, nëse dojni që më ju shtuve dashnia mes juve. Hedija është një prej sebepeve që duhet që shtohet dashnia mes te dhe vllaut tonë. E treta, është bën dua për vllaun tonë. Nëse denjëherë lakon atë rrugën çka ti ta mërmene që e ka marrë udhën dallash, atër bën dua që Allahu Gjellëshanu me udhëzue, me drejtue. Apo bën dua që Allahu t'i jape pasunit, bën dua që Allahu t'i jape evlad e kështu me radhë. Se thot për nga mirë a.s. Duaja e vllau, ndaj vllau dë vetë, çka është prej zemre, ka Allahu Gjellëshanu e qonë një melaqe speciale, i thot edhe ti njësoj. Nëse unë e lutë në i thamë, o Allah, jepi pasuni vllau tem, edhe Allahu Gjellëshanu melaqe, thot o Allah, edhe këti jepi pasuni. O Allah, drejtoje këtë shokun tem për rrugën e hajrit, edhe melaqe bandua special për tyje. O Allah, fshinja gjunahat këti vllau tem, edhe melaqe bandua për ty. Andaj dua, shpeshtoj duan për vllaun tënd. E katërta është lajmëroje vllaun tënd që e do për Allah. Atë që e do, domethënë për Allah, e kisho, i thu, thot pejgamberi sa, nëse dikush e don vllaun e vet për Allah, e lajmëron. E thot, o filan, unë dua vetëm për Allah. Ta di se nuk kam interes për teje, po dua që je ti musliman, ti falesh namaz. A është për sunetit që me lajmëru vllaun e vet që e don për Allah. Pastaj kanë thonë ulemat, me ndihmue kur ka nevoj, me ndihmue nëse ka nevoj për tyje, nëse vllau jot ka nevoj për tyje, për ndë një punë me akrit, ti duesh me ndihmue. Edhe e pesta, kanë thonë ulemat, nëse vllau jot gabon ndë njëherë, sukur se është do njëri dhe më të në shprej, për tabiati që me bu dhe një gjuna, dhe një mëkat, e nuk është mirë prej teje, ti qatë mëkatin, ti qka e ban vllau jot, edhe ti me nxerë në YouTube, apo në Facebook, valla, bo në shokun të me poshtë gjë, duke bo kështu, nuk është prej sunetit. Prej sunetit është nëse ti vllau jot e ban dhe një gabim, e jotja është mi ambulu, se thot për nga mirë a.s. kush i ambulon vllau të vetë një të metë, një mëkat, Allahu Gjellëshanu ka mi ambulu një mëkat të madhë ditën e kiametit. Edhe e jo të janë është me shku me këshilua.
edhe e shtata, edhe kjo është e fundit, zjanrit. Me shku me bo zjanret, vlaun tënd her pas here. E ki një shok, filan lagje. O është në dyqan, her pas here me shku edhe me i dhënë selam të dyqani. Apo me shku me api një kafe, me shku me bo zjanret. E zjanrit e mës me konë shpesh, e përshesh, pas mës me konë rallë, e përmatë. Po me konë zjanrit e dhe më thonë, her pas here, as shpesh e as rallë. Këto ishin ato pikat çka mendova, dhe më thonë, me i pas parasysh, dhe më thonë, çdo njoni, edhe zote edhe përqat, dhe më thonë, edhe ne kemi ardhë në këtë mezhdis, dhe më thonë, edhe ajo që ajo në kashti neve që i me ardhë, ajo është dashnia, dhe më thonë, pra Allah, edhe, mashallah, kër i pas të oftirat e treja, apo oftirat, dhe më thonë, gjelmoshave, inshallah, Allah u gjeleshanu ju mbron për imësyshit, inshallah, Allah u gjeleshanu na driton këtë neve, na falë gjënat, edhe na ban nasib gjenet e lëfretos, amin, ahidavan, alhamdulillahi, rabbil alemin.